Kam kënaqësinë tani të kem të ftuar në studio Anxhi Celiku dhe Afrim Tahiraj, të dy blogger udhëtimesh, dhe do të flasim për udhëtimet e 2020-s, por gjithashtu edhe për ato destinacionet që ju I keni lënë për 2021-shën. Mirë se erdhët edhe mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirë se u gjeta. Është kënaqësi të kemi në studion e 7.5. Si ka qenë ky vit për ju? Do thoya që pak ndryshe nga vitet e tjera, për shkak të pandemisë, domethënë masave kufizuese, kemi qenë pak më të shtrënguar në periudha të caktuara. Por gjithsesi kemi gjetur mënyrën që të udhëtojmë edhe që të marrim maksimumin udhëtimeve, normalisht duke respektuar gjithë protokollet dhe nevojshme në për të rastet. Përcaktuara nga Ministria e Shëndetësisë. Anxhi, për ty? Ka qenë një nga vitet që mund të kemi udhëtuar akoma edhe më shumë. Për protokollet, si që tha Afrimi, në mal nuk ekzistojnë, sepse ka vetëm ajër të pastër. Kështu që ishte një nga mundësit më të mira, aktivitetet sportive, qoftë me bicikletë, qoftë hiking, kam prekur gati të gjitha qytetet e Shqipërisë, po ashtu edhe Kosovën. Ka qenë një nga këto udhëtime të cilat I kam ndërthurur dhe kulturën edhe sportet, çfarë mund të bëjmë një fundjavë larg Tiranës dhe kështu me radhë. Keni udhëtuar çdo fundjavë gjatë këtij viti në Shqipëri? Mendoj që me një mesatare të mirë mund të themi që pak në çdo dy javë duhet të hequr edhe pjesën e karantinës. Po, se po numëroja përpara se të vinë ose po numëroja për kuriozitet se sa destinacione kisha prekur edhe më dilën një mesatare 25 destinacione. Vetëm në Shqipëri, a? Vetëm në Shqipëri, edhe pak në Kosovë, ndoshta në Maqedoni. Janë që I ke numëruar? 35, Kosovë-Shqipëri. Okej. Cilat janë qenë ato destinacionet që ju kanë lënë pak më shumë mbresa? Ne ndërkohë jemi duke parë dhe disa foto nga blogu. Jo, fotoja që është në mes është bërë këtë fundjavë në Gorenc, është një fshat në Gjirokastër, ku ndodhet edhe manastiri dhe kisha e Ravenës, është shumë e bukur, e lëm pak pas dore, por që mendoj që nëse restaurohet do bëhet një nga atraksionet më të bukura turistike, pak të në zonën e Gjirokastrës, që mos vizitojmë vetëm Kalan ose qafën e pazarit, por të kenë mundësi të dalin dhe të këto fshatrat që janë shumë afër. Se ka edhe vëndet të tjera shumë interesante, por thjesht nuk është ushtuar shumë vëmendje. Po, dhe ndoshta kjo është një nga misionet, le të themi, që kur ti të shkosh në një qytet, mos të vizitosh vetëm këto gjëra të cilat le të themi janë pak komerciale, që të gjithë I dim, por që të vizitosh edhe disa vende, për shembull është qyteti antik I Antigones, është Adrianopoli, është gjithashtu dhe kjo kisha e Ravenës që e përmenda tani, domethënë ka disa pika që janë thjesht 10 minuta larg Gjirokastrës me makinë. Vende të cilat ju kanë befasuar gjatë këtij viti? Në fakt do thoya që një nga vendet, domethënë një nga ato vende që kanë lënë atë mbresa dhe të tjerë që kanë vizituar ka qenë kalimi, një kalim që kemi bërë në këmp nga Shishtaveci për në Çaj. I etiketuar si shtegu I ngjyrave ka qenë shumë mbreslënës edhe për ne që e vizituam për herë të parë, edhe për ata që e kanë parë, edhe mbas nesh kanë qenë edhe me qindra të tjerë që kanë ikur për ta vizituar. Sa orë zgjasht te kalimi? Po mund të them rreth 6 orë. Por ishte mbreslënës realisht. Domthonë ishte edhe periudha e durë, kemi qenë në qershor, lulet në maksimumin e tyre. Ajo është periudha më e mirë për ta bërë, a? Patjetër. Qershori, sepse edhe është një kalim që ka nivel vështirësie mesatar, mund ta bëjnë të gjithë? Mund ta bëjnë të gjithë, mendoj është le të themi ndoshta edhe nën mesatar. Anxhi, për ty? Për mua ka pasur shumë duke qenë se kam prekur shumë maja, malesh edhe shumë qytete që ndoshta ishte hera parë që I vizitoja. Keni zbuluar dhe destinacionet të reja gjatë këtij viti? Po, një nga destinacionet që më ka befasuar ka qenë në qyteti I Gramshit. Është komplet malësia e Gramshit, nuk e dija me thënë të drejtën që ekzistonte edhe një liçen, liçeni Dushkut quhet, ndryshe I themi edhe liçeni Zambakëve. Ishte hera parë që shikoja një liçen aq të madh, me një sipërfaqe shumë të madhe, me shpend të cilët ishin në rrezik zhduke, por që kishte edhe zambak ujë. Dhe ka qenë te një udhtim I përbashkët që kemi bërë me Afrimin, që kemi qelluar tek liçeni Dushkut, ishte shumë e bukur. Jo vetëm kjo, ka qenë valamaret e gjithë malësia. Një nga udhtimet që më ka mbetur akoma më shumë mbresa ka qenë malet e Sharrit, përmend Prevallën edhe Brodin, që kanë qenë temperaturat në Tiranë, njerëzit laheshin në det, kanë qenë diku te 38 gradë ose pak
më shumë, pak më pak, ndërkohë që unë atje isha në 10 grad ose 8 grad dhe isha me gjuhë, me kapuç, ishte pak kjo rrymat ajrore të cilat ndryshojnë, po ishte shumë e bukur sepse në malet e sharrit kanë shumë befasi. Ti mund të ecësh me kilometra dhe nuk mërzitesh asnjëherë sepse ka pafund ujvara dhe këto e bëjnë akoma edhe më të bukur udhëtimin. Ky ka qenë një nga ato udhëtimet që e dua shumë dhe e mbaj mend nga 2020-ta. Po në malet e sharrit çfarë nivel vështirësi e ka? Mendoj që duhet kesh pak experience, por që gjatë gjithë kohës, në momentin që bëj një itinerar, kur paraqes një foto, shkruaj dhe nivelin e vështirësisë, nëse është për të gjithë, nëse është moderate të tipit që është për një nivel i cili ka pak experience në mal, pastaj janë edhe malet të cilat janë të vështira, që shkruaj që duhet keni shumë experience pa t'i bëni. Edhe ti Afrim në fakt bën shumë hiking. Edhe është një nga pasionet e tua, besoj të ngjitesh në përmaja malesh. Unë bëj vetëm hiking, le të themi. Se Anxhi edhe... Pa, ndërthur pak. Ndërthur pak edhe në... Cila ka qenë maja më e lartë që ke ngjitur? Maja më e lartë që kam ngjitur është korabi. Po ti, Anxhi? Maja më e lartë që kam ngjitur është në Kosovë, Pirimbergu, i cili është diku mbi 2500 metra. Korabin akoma nuk e kam ngjitur, sepse sa herë që e kam pasur në plan që të më ka dalë diçka, kështu që e kam lënë. Them që kur tani kur të shkoj të ngjis korabin do ta marr në mënyrë spontane që mos të dalin në plan. Afrim për të gjithë ata që duan të ngjisin korabin, çfarë këshillash do t'i japësh? Është një mal. Çfarë duhet, pajisjet, stërvitja, eksperjenca? Doja që duhet pak normalisht përdesa është mali më i lartë, ka edhe disnivel shumë të lartë, por ka edhe një shtrirje shumë gjatë që kërkon mjaft rezistencë fizike, do të kërkon që minimalisht kesh eksperjenca të tjera, të jesh i mësuar me frymarrjen dhe patjetër të gjitha veshjet e nevojshme për atë rast, sepse edhe në ver atje është fryn shumë erë. Minimalisht duhet të kesh diçka që të mbron nga erë, domethënë në atë lloj lartësie gjithmonë duhet të jesh i përgatitur, duhet të kesh por në varësi të stinës gjithmonë janë edhe veshjet e domosdoshme, domethënë nëse ti ikën që shor normalisht mund të lehtësohesh pak, nëse do ikesh tani në dimër, do vishesh më trash, do marrësh disa shtresa, do marrësh kus përshtatshme që nuk hyn ujë, do marrësh gatersa që nuk lënë që të hyjë borë, do marrësh ndoshta edhe kthjetra për një pjesë vështirë që do të arrish në maj. Sigurisht që më e mira si periudhë është qershori dhe korriku. Edhe në gusht në korab, se është si stanti, në ato lartësi, shpeshherë njerëzit çuditën, zbën ti në malë pika e verës, se mendojnë që e njëta nëzëtësi që... është në qytetë? Që është në qytetë ose në breakdown, është atë atje. Bërë realisht i atje e në maksimumin e fresku dhe shpesherë, bilës këtë është... A ju ka rastisht që të këtë pasur borë? Në kur, në qëfar... Në majat? E maleve në periudhën e verës? Po. Po, patjetër ka. Ka disa maja për shembull që ka borë të përhershme, e cila nuk shkrin sepse ndodhen në një tip gryke që aty nuk bie asnjëherë dielli. Dhe un jam habitur kur kam qenë në Fal Afrim, jam habitur kur kam gjetur majën e Bridashës, edhe ishin në momentin që ti arrin është ajo pika e shtegut, e cila thotë që këtu mbaron shtegu dhe po kurioziteti të çon të shkosh pak më tutje dhe kishte kratere, të cilat kishin ndoshta thellësinë mbi 10 metra, ishin pak të rrezikshme. Ma jo për të gjithë, po ti e shikoje ku po shkelje. Dhe kur vazhdoje ecje në këto krateret e vogla, shikoje që aty ku nuk kapte dielli, ti kisha akoma borë dhe ka qenë diku te periudha e korrikut. Kështu që ka vende akoma. Mandi do jepja një kuriozitet gjatë gjithës për një ezerc nga ana e malit zi. Do më thonë, nga jo anë duke që është më dushme, në Alpën ndodhe një akullaj shumë e madhe. E madhe, do më thonë, raport me shtrirën që ka në Alpën, që nuk shenë asë një dhe periudhe dhe është akullnaja më jugore në Europë. Do më thonë, më në jugë nuk ka akullnaja më të madhe se ajo. Është, do më thonë, është këgja e madhe dhe është interesant, nuk shenë asë një dhe periudhe, asë në gusht, asë në... Do më që është muaj më i nxehtë, ato e gjendë në gjendje në domë. Po, çfarë majash duhet të ketë ngjitur një person më përpara që ta konsiderojë në një farë mënyrë si një stërvitje, të jetë gati për korabin? Ka maja që janë, do thoja që mund t'a fillosh, po mendoj me, mund t'a fillosh me jetësit vogla shtigje ujvarës, po them. Pastaj mund t'a rrisësh dozën, mund bësh male si bukaningu, ose male që janë pak më t'a rrisëshme. Normalisht mund ta nisësh mbi 1000 metra, për shembull gjatë post karantina ose kjo karantina na bëri të njihnim dhe Tiranën. Kështu që unë gjithmonë i sugjeroja sepse është kjo mania që ti do të pushtosh këto majat e larta,
është ajo që tha Afrimi që duhet kesh pak përgatitje, të paktën tek frymarrja, tek rrobat, sepse shumica e njerëzve e pengojnë ngjitjen edhe nga mungesa informacionit që kanë për rrobat që veshë, sepse të pengojnë. Unë kam parë që bëjnë dhe me xhinse, gjë që është domethënë pa logjikshme për ne që jemi gjithkohë normal ose me konversa. Të tipit që janë disa gjëra të cilët duhet t'i eliminojmë dhe domethënë ideja është ti ta nisësh gradualisht, pastaj të fitosh rezistencë, të mësosh mund ta fillojmë nga dajti, i cili është shtegur me sinjalistik alpine, është e lehtë, është shumë afër, domethënë mbi 1000 metra, pastaj fillojmë dal nga dalë dhe rrisim. Kështu e kemi nisur të gjithë domethënë. Unë ka qelluar në korab, ka qenë ngjitje le të themi as verore as dimrore, në prill. Sepse në prill 2017 nuk ka shkrir, nuk bëhet fjalë këtë shkrim. Sigurisht. Edhe na ka qelluar dikush me konversa, edhe jemi habitur se kur e nisëm të duket okay, se s'ka ndonjë gjë, mund ta bësh me konversa, por realisht e ndjen shumë atë presionin se këmba në gjatë gjithës së britës, domethënë mund të përthyet me mira herë edhe përthyet kur ti ke këpucët e hiking që janë me qafë dhe janë apo sa ndos kur nuk imagjinon dhe i thoja që ti mund zbresësh pak këpucë, mendoje këtë gjë, thonë, sepse ato nuk janë bërë për atë lloj si ja doli? Ja doli edhe këpucët ja dolën, thash këto këpucë mund t'ia çosh atyre të All Stars edhe ti falenderoj. Ti falenderoj. Afrim, cila është maja më e vështirë që ke ngjitur? Më e vështira do thoja ka qenë maja e cikës. Është edhe e rrezikshme? Është nga majat më të rrezikshme në në Shqipëri dhe ka pas dhe incidente. Majsa diun jo me fatalitete për fat mirë, por që është një majë shumë e vështirë, e kemi bërë vetëm me një shokun tim, kanë qenë 13 orë intensive pa pushim, që unë nuk hezitoj që nxjerr aparatin asnjëherë. Do të flasim dhe për atë. Nuk e zitoj që të nxjerr aparatin, por ai ka qenë një udhëtim që më ka detyruar që mos ta nxjerr fare aparatin. Ke bërë asnjë foto 13 orë? Kam bërë në 3 spotet ndryshme, mund të kem bërë disa foto, por nuk kisha kohë, realisht. Ndjeja që s'kisha kohë dhe vetëm duhet ecja. Shtegu ishte i gjithë i ngrirë. Madje kemi kaluar pjesën më të vështirë pa lëndime, sigurisht. Pjesën më të vështirë e kaluam dhe duke neglizhuar pjesën më të lehtë që ishte zbritja në pyll, ajo kishte ngrirë të gjitha dhe mund të jemi rrëzuar më 10 herë. Po rrëzime të lehta, domethënë jo në kuptimin që të biesh në gremin ose po rrëzime në vend. Ndryshe, duhet edhe vargmalet e vetëtimës, edhe po të ngjisësh qorren çikën, gjatë gjithë kohës shikon se si vetëtimat i kanë shëndëruar pemët, i kanë ndjekur dhe i kanë shëndëruar në forma shumë të çuditshme, dhe ndryshe ashtu quhen, kështu që kushtet atmosferike janë realisht kryesore ose thelpsore kur ti vendos të ngjisësh ose qorren ose çikën. Cila është periudha më e mirë për të ngjitur? Sigurisht që është periudha kur është i thatë, domethënë. Mendoj vera. Është përgjithësi është trirë e gjatë. Janë dy maja, cika dhe qorra, që si disnivel me njëra tjetër mund të kenë 4 metra, me njëra tjetërën. Janë ato maja që gjendën mbi llogara lartë, por kur arrin në cik e kupton që është komplet pamje tjetër dhe ja vlen ajo vetë që ke bërë, sepse është si balkon, është një mal shumë i lartë, do thoja me një pjersi shumë madhe që ti mund ta shohësh gjithë, mund të jetë dhe panorama më e bukur e detit tonë. Ju i kushtoni shumë rëndësi edhe fotove në Instagramin tuaj. Anxhi, ty të dashur që të investosh në aparat fotografik që të bëj foto më cilësore në mënyrë që blogu jot të ketë ngjyra sa më të bukura, të ngjaj si i një trajtshëm, i unifikuar. I kushtoj shumë rëndësi fotografisë, më pëlqejnë shumë të ato që janë spontane ose ato që kërkoj të më bëhen në një pikë ku e shikoj që është shumë bukur. Jam në pikën që po investoj, por ka një problem. Për shembull, unë që bëj dhe bicikletë normal, kam backpack-un, kam bicikletën, kam kokorën, aparati 2-3 kg është, kështu që është një gjë që mua për shembull, po të isha vetëm hiking do ta merrja, po kur bëj dhe bicikletë është pak e vështirë, kështu që përdor vetëm celularin. Dhe një nga pyetjet që më bëhet më shumë është me çfarë bën foto? Thjesht vendos disa filtra, mundohem t'i rregulloj që të jenë të kuruara dhe të transmetojnë atë që unë dua të japë, për shumbull që nëse ti bën këtë itinerar, kjo është pamja, nuk është se mundo, nuk përdor fare Photoshop, do të thotë që ajo pamje që është, por daljen shumë të bukura, mendoj sepse është vetë natyra e atill në atë pikë e cila të duket realisht shumë e bukur. Për ty Afrim, sa të rëndësishme janë fotot? Shumë, besoj.
Unë të më drejtën investoj shumë të pjesë, do më thonë, zdo foto që hidhët në feedit është e menduar, madje duhet të ketë dhe një regullësi që mos, do më thonë, nuk bën faki që të dy foto që mund të ketë njëta ngjyra ngjitur që të japi edhe pak harmoni, do më thonë, faqes. Kam investuar realisht të pjesë të fotografisë, kam një aparat shumë mirë. Madje jam në pjesë proces investimi tani, pres vi edhe GoPro-ja fundit që është për aksion, do më thonë, sigurisht. Kështë që të presim gjëra shumë bukra në profilin të. Po pres marrë dhe dronin edhe GoPro-n që ta kompletoj si së bashku me një telefon akoma më të mirë se kjo që kam, edhe të bëj një kadër që shumë mirë për fotografi. Po janë vështira për du menaxhuar faktikisht, të kesh katër, do më të kesh dron, të kesh GoPro, të kesh telefonin, të kesh... Me ndërkohë të duhet edhe të ngjitesh? Do duhet edhe të ngjitesh, të rrisin dhe peshen. Sa do pak, normal edhe një kilo e shumë, të rrisin edhe peshen, bëhen vështira për du menaxhuar për bateri, dhe unë du të marrë një bateri makinë me vete që të adalës të bëhet shumë. A kam dhe një foto në profilet tuaja, e cila ka pas një histori, ose pas të cilës fshihet një emocion me i veçantë? Ka pasur, ka emocione, për shumë në shumë një kam darë që kanë qënë pak, jo të trishta, po kanë qënë pak të frikshme, për shumë pull, një nga gjërat cila më ndodhë më shpesh, kur bëj hiking në mal, janë qëndë, qëndë të stanëve, ose qëndë që ruajnë baktit. Ka qënë një foto që unë e kam shkrepur në momenti që jam rëzuar nga frika qëndë dhe jam qërë gjitha nga ferrat. Dhe faktikisht ato kanë qënë thjesht të qira, po nga fotoja duke sigurisht e akoma dhe më keshë, kërë ka qënë një emocion, po cilin e kam darë dhe jam gjithë më në këshilla se si ti evitojmë këto rastet. Ka pasur pastaj dhe foto të cilat kanë qënë shumë lumtur në atë moment, ose mali ka një gjë që sa më i vështirë tjetë dhe në momenti që ti arrinë maj, ka pasë rastë që ka pasë dhe lotë gëzimi ose ato lotët e mundjes që si a dola deri këtu dhe kur zbret, po shikon gjitha të maj që e ke pushtuar të duket pak e habiqë. Pa e është një nga emocionet më të bukra që të dhuron. Dhe emocionit tjetër është i papritur, ti nuk e djesë njërë se qëfar do të ndodhi, kushtet ndryshojnë, mund të anisësh itinerarin me shi, kur je lartë me diell ose komplete kundërta, dhe më është jeton në një moment që nuk e di se qëfar do të ndodhi më tutja. Do thoje që zdo foto, do në bas zdo foto e fshjet një histori, një përjetim. Asnjëherë në asnjë lloj udhëtimi që kam bërë, do më thonë, nuk kam marrë atë që kam pritur. Kam marrë gjithmonë më shumë se ajo që kam pritur dhe ka pas një histori, një histori që më vjen ndërmend është, kam bërë një zbritje nga qafa e Thorës, që është rrugës për në Theth, dhe ka qenë shumë interesante se jemi nisur me shi, me stuhi. Jemi nisur me shi dhe gjithë një skeptik. Donë, se Anxhi e di shumë mirë, në orën 12 nuk bën vaki që të nisësh për një... Po, për shumë vonë. Shumë gabim dhe shumë vonë. Shumë vonë, dhe ishim me shoqërinë time, ishim... Po unë jam tip që më pëlqen që t'i bëj gjërat ndryshe nga ajo që duhet të jenë. Nuk është se më pëlqen që t'i bëj sipas një protokolli të caktuar. Do dalë gjithmonë kundra rrymës. Do dalë kundra rrymës. Jo, po mendoj që na domethënë e zëm, nëse dielli është pingul edhe domethënë është shumë i fortë, ti ndoshta nuk do i marrësh, por nëse përzihen me re, me mjegull, bëhet një udhtim shumë mistik. Edhe për këtë arsye ju thash miqve të mi që do të zbresim siç jemi në orën 1. Po është shumë vonë orën 1 praktikisht. Po ka qenë një nga udhëtimet më të bukura dhe një nga pamjet më të bukura që kemi parë, sepse mbas asaj stuhie u hapë pa koha, doli një qielli mbas stuhisë, është thonë shumë i bukur. Shumë i bukur. Mbas stuhisë është qielli më i bukur dhe kemi shijuar maksimum. Për ditët e fundit të 2020-s keni planifikuar ndonjë udhëtim? Unë sa po mbylla me Gjirokastrën dhe për Metin, ajo që do ju sugjeroja më shumë, sepse shikoj që në prag të fund vitit, njerëzit shkojnë më shumë në Korçë, në këto vëndet të cilat kanë borë, është dhe ajo atmosfera, por duke vizituar shumë qytete të Shqipërisë të paktën në periudhën e dhjetorit, të gjitha janë të zbukuruara dhe t'japin atë ngrohtësinë ose atë bukurinë e festës, ose atë shpresën për cilën edhe kemi nevojë pas kësaj që po kalojmë. Dhe mendoj unë çfarë do sugjeroja do ishte Gjirokastra dhe Përmeti, sepse në Përmet tani janë ligjat në bënjë, në fshatin bënjë ku mund të lahen. Është thot tani mund të lahesh? Është thot jashtë, por ngrohtë është brenda dhe del avulli nga këtë
këto gropat termale, mm-hmm. kështu që me, do, është një nga ishte një nga udhëtimet më të bukura që e mbylla këtë vit, kështu që ja sugjeroj që të gjetëve. Në fakt një nga gjërat më të çuditshme që bëjnë njerëzit është që të lexojnë të bëjnë sinë. Po shkojnë në verë. Është ngrohtë jashtë, ngrohtë brenda. Është ngrohtë brenda, do ti nuk freskohesh dhe nuk e kupton ndonjë njerëz se për çfarë arsye duhet të dynë të gjithë në verë, kur për mendimin tim është si ska bërandi. Periudha më e bukur është dimri i madh i mundësisht të jetë minus jashtë. Bor jashtë edhe bor jashtë. Që ta shijosh maksimum. Para se ta mbyll, do t'ju pyesja cilat janë ato destinacionet që ju nuk i keni vizituar në 2020-ën dhe ju kanë ngelur për 2021-ën. Do thoja që... Keni parë të gjitha? Jo, sepse Shqipëria 70% ka male, kështu që është pak e vështirë që thua unë i kam gjitur të gjitha ose unë kam qenë tek të gjitha. Është thjesht një mënyrë e përgjithshme për të thënë që kam qenë në shumë qytete. Më ka ngelur Shishtaveci. kam shumë vende në Kosovë, kam shumë plane sepse është një nga vendet që e dua më shumë dhe ka shumë male ose qytete të cilat nuk i kam prekur akoma, kështu që edhe 2021-shin planet e mia këto janë Kosovë, Shqipëri. Në fakt një nga ato gjëra që gjithmonë pyesin njerëz dorë i mbarove a ke më vende, edhe unë më duket ndonjëherë sikur kam më shumë vende për të vizituar se s'kam vizituar. Sepse realisht një e mira e vendit tonë që realisht nuk do e ndrojmë as i vend tjetër për nëse i përket hiking ose maleve, është që ka një pafundësi edhe një mori aq të madh e vendesh saqë edhe për dikë që udhëton çdo javë është gati është shumë e vështirë që ti mbulosh. Andi mund të ketë diçka më shumë se unë kam rreth 2 vjet që udhëtoj dhe gjithmonë më duket sikur kam akoma më shumë për të eksploruar. Do thoja, ndoshta kam malin në Gramozit, ndoshta malin në Tomorrit, ndoshta në Mërcë, janë disa malla shumë interesante që edhe duaj që ty më shumë në brëndësi të Alpeve se realisht ajo është pjesa ime e preferuar. Ka plot pra maja të paeksploruar, por gjithashtu edhe mund të rikthehemi. Edhe fshatrat. Ka raste që ju rikthehemi përsëri në një destinacion sepse ka disa fshatra që si kemi prekur që kanë akoma më shumë bukuri. Për shembull nëpërmjet kam qenë me që edhe Anxhi kishte qenë javën e fundit, nëpërmjet kam parë një fshat aq të bukur saqë nuk më merrte mendje që ishte Strëmbecin. Po, isha te kujvare Sopotet. Po. Ajo ndodhet poshtë Papingut. Edhe çuditëra që nuk kanë investuar don ata të zonës për të bërë bujtina. Është vështirë për të arritur deri në Strëmbec, rruga? Jo, isha, është asfalt, ka disa pjesë që është me gropa, po vetura e bën. Është arritshme. Dhe ajo që, po, ajo që do sugjeroja është të shkojnë tek ujvare e Sopotit, sepse ndodhet më në zemër dhe të maleve dhe poshtë, më fal, si për ujvare së Sopotit është maja e Papingut, maja e dritës në Mërshka që është shumë e bukur. Super. Anxhi Celiku dhe Afrim Tahiraj, unë ju falenderoj shumë që ishit me mua këtë mëngjes. Uroj që 2021 të sjellë sa më shumë udhëtime dhe fundjava të tjera të bukura, të eksploroni sa më shumë dhe gëzuar. Gëzuar dhe juve, faleminderit.